po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Të dashur dëgjues, përshëndetje, jeni me lajmet orës 14, unë jam Pajazdit Krasniqi. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin, perëndimor Gabriel Escobar, ka thënë se nuk ka arritur që ta bindë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për adresimin e shqetësimeve të perëndimit që kanë të bëjnë me ndalimin e përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Këto deklarata Escobar i bëri gjatë një interviste për Radio Evropa e Lirë para largimit të tij nga Kosova. Ndërkohë, nga zyra kryeministrit kanë njoftuar për takimin e djeshëm të kryeministrit Albin Kurti me të dërguarin e posaçëm amerikan Gabriel Escobar. Në njoftim thuhet se gjatë takimit kryeministri Kurti ka ofruar bashkëpunim në adresimin e shqetësimeve të rregullorës së BÇK-s. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Petre Stano ka konfirmuar se me 19 mars do të mbahet një takim i ri në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Takimi sipas Stanos do të jetë në nivel të kryenegociatorëve, ndërsa ndër temat që do të trajtohen është edhe çështja e dinarit. Shenjat sinjalizuese të vendbanimeve në veri në gjuhën shqipe janë fshirë. Të gjitha tabelat ku vendbanimet janë të shënuara në gjuhën shqipe janë ngjyrosur me ngjyrë të zezë. Institucionet e Kosovës kishin vendosur dje tabela sinjalizuese në dy gjuhë, në shqip dhe serbisht, duke i larguar ato që kanë qenë të vendosura nga institucionet paralele serbe. Ministri i Drejtësisë Albolena Haxhiu ka thënë se vendimi i zbatimit të gjykatës kushtetuese viti 2016 për transferimin e 24 hektarëve tokë manastirit të Deshanit ka qenë kërkesë ndaj Kosovës për antarësimin e saj në Këshillin e Evropës. Ajo ka theksuar se sado që ai vendimi kushtetues ka qenë i padrejtë, duke pasur parasysh rëndësinë që ka antarësimi i Kosovës te këtë mekanizëm, është konsideruar që duhet të adresohet kjo çështje. Një gomone me emigrantë u mbyt sot në brigjet veriore të Egjeut të Turqisë duke rezultuar më së paku 8 viktima, thanë zyrtarët turq. Në mesin e viktimave janë edhe dy foshnje. Personeli i rojes bregdetare turke shpëtoi dy emigrantë nga detin e provincën Çanakkale. Ende nuk dihet komësia emigrantëve dhe se sa njerëz ishin në varg kur ajo u mbyt. Rojat bregdetare po vazhdojnë kërkimet në zonë. Dëgjuat lajmet shkurt.